Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit radhës në listën shumë emërore të Partisë Drejtësi Integrim të Unitet Qarku Elbasan, zotit Dritan Abedin Bici. Kush është dakord? 7 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Ky vendim hyn në fuqi më një herë dhe votohet në fletoren zyrtare. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit radhës në listën shumë emërore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, Qarku Berat, zonjë Silva Maksim Caka. Kush është dakord? 7 vota pro, asnjë kundër, miratohet. Ky vendim hyn në fuqi më një herë dhe votohet në fletoren zyrtare. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në kolegjin zgjedhor pranë gjykatës së apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga shpallja e këtij vendimi.